Liderët kryesorë të Bashkimit Evropian i kanë kërkuar zyrtarisë Serbisë që të bëjë njohjen de facto të Kosovës përmes një deklaratës së përbashkët. Macron, Scholz, Michel dhe Meloni theksojnë se kjo do të ndihmojë në ecjen përpara me zbatimin e marrëveshjes së normalizimit. Detyra e të mëdhenjve për Kosovën është që të nisë procedurën për formimin e asociacionit me statutin e ri evropian. Fokusi tani duhet të jetë në avancimin e zbatimit të plot marrëveshjes për normalizim pa para kushte apo vonesa, thuhet në deklaratë, ndërsa në konkluzionet e samitit Këshilli Evropian kërkon që autorët e sulmit në Banjsk të vijnë përpara drejtësisë duke i kërkuar Serbisë bashkëpunim. Dështimi për të ulur tensionet do të ketë pasoja, paralajmëron BE në përmbyllje të samitit. Presidenti i Këshillit Evropian Charles Michel shpjegoi edhe arsyen e dështimit të negociatave të liderëve kryesorë të bllokut me kryeministin e Kosovës Albin Kurti dhe presidentin serb Aleksandar Vučić.